Të dashur ndjekës, sot do bëj baklavane fund vitit, unë gjithmonë e bëj tradicionale, me ato turken si kam relatat mira, me thonë drejtën, ato i bëj vetëm verë, jo në dimër, se e ka pak brumin delikat, ndërsa këtë vit do të bëj me nuse. Ajo ka kanal gatimi dhe vetë, po nga që disha me prezentuun edhe vazhdimin e kësaj tradicionale sa mësojnë dhe të rejat, si që jap edhe për anvisat e reja, do ndërhym të dyja në këtë baklava. Kjo është një tradicionale, do të bëj nga dy e nga dy, nuk është se të mundon, brumi vjen shumë mirë, po temperatura e dhomës duhet jetë pak e ngrohtë. Vëheni pak kondicionerët një orë gjysë para dhe jeni në rregull me kohën e punimin e brumit. Në fillim e kam sit, këtu kam 1 kg e i qerek, do me thonë një qese të plot dhe një dorë këshu që vinte qerek kile, e kam mudh këtu, po kalojni pak në sit për t'i heq lakshtin. Ta shti i hapi grok në mes, si që kemi bë gjithmonë, gjyshet nona tona, edhe unë këshu e bëj, do t'i hudh pak kryp, do pa tjetër pak kryp, o dha krypën unë, ta shti do t'hym vezët, unë do t'i hedh 7 kokra, për 1 kile i qerek, do hedh 7 kokra. Edhim edhe vezën e 7, edhe fillojmë nga puna. Mas i hodhëm 7 kokra vezë, nuk i hodha të bardhë, për arsye se nuk e kisha gry mirë të bardhin, të ke verda, kisha lonë dhe i qikë. Në 7 kokra u bë një i bardhë vezë, u kryu vetë nga mbeturinat që mbetën aty në lëvoshkë. Ta shti do t'i hedhë për 1 kile i qerek, do hedhë 2 filxan me vojë. Vojë gjithë e jo vaj u liri, ja. Po pak e hoqa, dhe me thëmë 2 filxhan kafe. Uj do hedhim rreth 400 ml, uj të vakët, sigurisht, jo uj të ftohtë nga qesme, se pritet brumi. Sot po e lejnë dhe gjusën, nusën, për momentin, ta shikoj si unë do të punoj këtë brumë, po punimin do të vazhdoj kjo, se është me fuqishme, është rini, dërsa unë vetëm do të përpunoj pak. Ja, do t'i kapë në fillim këshu, në këtë mënyrë, vezë, do t'i bashkoj me krypën dhe me vojë. Ujin e merë pak më shumë, 500 ml ka marron, nuk i di mirë fikse të ashtë, se kjo është, e ka kalu masën e vetë, nuk është 1 kile, po është 1 kile i qere, dhe ka marë pak më shumë, ashtë i punoj pak avash-avash. Hithë pak ujë bora mene. Hithë, hithë. Unë poshtoj edhe 100 gram të tjera, se edhe vezët e kishin shumë të vogër të verdin dhe masën. Ja gjove, 6 ml në regullenin me 1 kile i qarej. Aty të e ta me sy, po doli e hodhë, do e shtoj. Ja, brumin të ashtë e heqin nga tava që e punova, nga të e kuzirë, e ka dojnë në tavullinë. Ja, brumin mori formën e vetë ashtë. Nuk duhet jetë shumë i butë, se do bjerë, do t'i vejmë picetën e lagme me ujë sipër, do t'a lejmë rreth 2 ore të pushojë.
ta shikova. Tashi. Vazhdo ti. Tashi ka ardhur momenti që ta punoj unë. Në fakt gjithmonë kam asistuar te bërja e baklavas, po asnjëherë nuk kam bërë baklava tradicionale vet. Gjithmonë edhe te kanali që kam sjell baklava me peta të gatshme, duke menduar edhe për anvisat që nuk kanë kohë, sepse jo të gjitha kanë mundësi që të gatuajnë baklavan tradicionale, edhe me qëtë se këtë vit ishte ndryshe, tash pse jo mos të marrë edhe unë pjesë në bërjen e baklavas. Gjithmonë është e rëndësishme që brumin ta punojmë sa më mirë, që edhe petët të na hapen sa më kolaj. Brumi është ana, është bërë elastik, e kemi punu 10 minuta, do t'a mulloj një qerekore, pasaj do t'a hap me kuliç, dhe qerekore 20 minuta, kuj do rrim mulluar me një picek të lagur, tu në tavolin ku e kam. Të tjetë pak ma e plot, njëna, kjo është e lagur, njëna do t'ja vesh të thartë, fillimisht e vë një të shtrydhur mirë dhe e lentur e qerekore bulu dhe me një mbulez buke. Kalun qerekore, i largoj njerë mbulesat nga brumi, brumi është bërë shumë i mirë, duke dhe nga pamja, në fillim do punoj gjysmën, do t'a bëj kuleqë, punoj pak me marifet se më qahet mbulesa edhe më bëbë ta. Dhe vej me i qoshe, dhe është ato punoj të kuleqët. Në fillim e bëjmë cilindrike, tjetë sa më i gjatë, që të kryohen kuleqë të vegjel, si puna e arës. Në tashi kuleqët, do t'i punojmë të dyja, se puna me e lotës me themë unë kuleqët janë, dërsa petët unë i hapë nuk i kam problem, po... Nga kuleqët duhet jenë të vegjër. Do mundohemi që kuleqët jenë të vegjër, po thuj se arra është kajtë pak mbi arë, se kjo nuk është si turkja, kjo do hapet peta mënë. Edhe të munon, nuk duhet i dhe shumë i vogën, mjaftoj që të duken shkronjat e mbulesës poshtë, se baklavaja po që e peta e ho, delë shumë e mirë baklavaja. Ndaj, do mundohemi që t'jem sa më t'holla. Kuzër në fillime kemi ly me i njërë, me vojë gjele, që mos njësin në kuleqët, harrova me thonë. Koza është e pësia. Në unë folë të ronëzër, ti folë që të dushë. Unë do flasë kërqartë. Po mjë, ne nuk do projnë dhja të astragatë. Ne i hapim një astragatë. Po pëse se mërë dhe astra? Ne i themi sofor atyre. Unë ke ditë, të menoj unë. Në prepaj të po vlamë. Ska gjithë atë që janë të shia i ka bërë nusja. Kushe po një gulache ka shpe? Nusja. Që po që ishin e këto kuleqë? Këtë nuk e dalë shpreja. Po pra, po s'pat pak umor, baklavaja për para këshu shoqëroj, me shoqe, me njerës, me motra, ecnin petat, ecnin dhe mua beti, aty ishte gjithë lezeti.
I baklavas nuk e nije dhe kur e boje, rëndaj, dhe ne bëjmë që galanta, po. Prap, ne do t'i punojmë, s'ka kush na i punoj tjetër. Marum pun me kuleqët, për pjesën e partë të brumi, gjysma, i numërojmë, ti numëroj bora, që shmere, edhe... Një veqë. 22, 24, 26, 27, dhe këtu 29. 29, gjithse e ka ndalë, ta shi muloj prap, që të rinë të buta, se a është tu ecën edhe brumi, po s'je i but, a i nuk ecën. Edhe nuk në thaj të zekore, e muloj dhe më mbules të trash. Nërko të kemë parasysh që edhe ambienti duhet jetë ngrohtë. Po, fa tjetër, ne kemi hapë kondicionerë. Me kondicionerë, s'kemi kondicionerë, vërni një ngrohtë, se s'kemi qa brumi, ju shkon hapë gjadëm, nuk ju hapet brumi, si puna një rriut, nga i ngrohti bëmet, nga i ftotit kurret, edhe brumi. Ta shi filloj me toljen e kuleqve, i ly me një seshte, djetë, do t'i bëj dy e dyshe, pak të ratë të veçanta, në mes do t'i ly pak me t'lyn, e kam t'lynin të tret, e kam aty, do t'a shikoni dhe vetë, shumë orë, pasaj do t'i pudros me pak, si që bëjmë andisat bërekun, dhe bëj që shumë i shkrifët, më mirë se sa edhe me një seshte vetëm, ajo e bën brumin shumë të thyshëm në gojë, të shkrijet në gojë baklavaja. Provojni, se do ngellni shumë të knaqur, ka shumë mënyra brumi, që edhe të jep dorë në gatim, edhe të lësh je shumë të mirë. Ja. Ta shti e hapë kulaqe, kështu, si që ka. E lypar, prandaj kjo nuk do shumë njësështë, vetëm lyërja ja me pak të lynë, nga i baklavas, let, jo shumë, kaq, let me një furç, edhe një pudrosje në mes që peta të ndahet gjatë pjekjes. E vej dhe këtë tjetra, i shtypi qik me mozat e gishtrinve këtë petën, anash, dhe i qik në mes, tash i e të holë.
do ta bëjde pak, me këtë kuzë do ta shtroj baklavat, edhe do t'i vede dy hera klajnë, se duke u tha, se këto unë peti i thaj, kam hap dhe kondicionerin, po kam hap edhe dy sheku me korent atje, kam bën një batani, edhe mbi batani kam bën qaf, edhe ato thajnë, tu i punu nga 10 e nga 10 dhe i shtroj pasaj, po të ndimon shumë, të gjithë familje, po të iskan dy shek me korend, edhe është me toqë shumë e mirë për tharje në petave. Për shumë në regu, unë të bësh më të modhe, ta shi marë dhe e hapë. Ta shi e ka radhë nusjen, ta shikoj dhe unë, sëse kam patu bo petë, edhe t'i lej edhe profesionin, shtype mirë atë, që të hapet, ja. Edhe kjo një ambis e re, edhe kam plot në kanalin tim ambisat të reja, dhe e bara se kjo. Dhe kemë kolaj, këtë atë hollë. Ta shi veja klaj. Ja, të nërësu, ta shi mja. Hapi pejtë të shi. Lëjë një qikë, lëjë me të lëjë në aty, hollë e hollë jo shumë, po afrojë që. E lujem me pak gjelp, apo të lujem. E u dhe kote. Se ne i themi. Këto i thonë gjelp, po mi them të lujem, që që mërojnë të dyja, krajinë ato në njatë më duhet më. U dhe pudrose pak, që të mpikse qumice edhe ato rinë. Jo shumë, jo me shumic, hajtë. Vendose të ashtë, ka që ishte. Ta një do apim petët, që shpresojmë t'i bëjmë si që duhet, po s'lëm nërë në si të vjerës. Nuk është tur për hanë. Unë hape bëreku, po jo petë baklavaje. Baklavaje, një loje. Ja, ti provajmë. Mirë, a vash a vash, vje dhe ne brumi më mirë, se është fillimi, gjithmonë, sa të lëshohet, a më? Se ka artur duke u përmirësuar. Po, se kjo ditë bëhati pitë, po baklavak shu, s'ka bëma i herë, në këtë metodën time, në regullë është. Provoj e të shqipë që e leke. Dhe e të një? Mendoj shke kema. Të mështjelën të apim petët. Të qoj të thajë atja. Ka maru rreth 34 peta, dyshe sigurisht. Kam lonë vetëm dy të funit, me i bë në qas të freskëta. I kam tha këto, jam unu me kondicionerin dhe me dyshekun me korel, se të hanë gogjako. Dhe në fillim do t'i shtroj, e kam da gjysmën e t'lyni,
kam rreth 650 gram të lyn, po e kam dalë gjysmën, kjo pjesa e poshme e përdor në fillim, pastaj pjesën e pastër e hedh sipër. Gjithmonë një gjalpi që ka mbeturinat e llallit vehet poshtë, që mos duket dhe nuk hidhet, se është gjynok, nuk keme se e plotëson përsej. Lynë është dhe i, po pjesa e sipër me vehet në një e në tjetër, që të rri pak e ngrotë dhe mos të ngri, se është dimër. Do pak me shumis, funi i se i jep shumë lezet duke u bashku dhe me shërbetin që bje poshtë, edhe krejtet dhe peta, bëhet shumë e shishme. Ashtir, e shtron bona. Ja, petën e parë një të ishte të shtroj e ti, po s'ka që, një po më ndonë. E ka morsi me fryt, po s'ka që. Peta jam, shtro peta. Këtë lënë e mirë do nga bëhet. Daj, në shionë më shumë ajo pjesë e fundit në kur hajmë baklava. Hajde, bjerë dhe petën tjetër. Do t'i herë nga i pikë lënë të gjithë petave, se bëhen më të shkrifta. Se pengoju më këtu. Unë i lynë nga pak, jo shumë, po që të bipi i katë lyni, që mos ngelem sa të thata dhe sa të shkrifta. Do të ashtroj me dy pjesë arras, kam goxha arra, kam rreth 500 gram arra të thyme, kisha këtë vit me shumit, se edhe arra ka qene lirë, edhe do t'i api shumë shije, do t'a bëj me dy shtresa. Edhe një dhe dojë i shtrojmë një pjesë, pasaj e vejmë. Ude. Këto petët i prezë dhe i fukë në mes. Se baklavaja më shumë arna do, si puna bërekut me qumës, bëhet më e shishme, kur është pejta e këputme, në zbutet shumë mirë dhe piqet shumë mirë. Në një gjithmonë ansore të fute në mes, se mesi duhet të rri pak i lartë, krasin në anët. E si vazhdoj me këtë pjesën tjetër. Shtrojmë dhe një, se po më duke pak si e ho, dhe vejmë dhe stres me arra. Po arra dhe për para do t'i hudhim qeqerin, t'i heqe atë ilsin, që ka vetë gojë arrës. Janë tha, janë bo shumë të mire. Ka qenë e mirë. Ashtu këtu ka marrë gjusë kilje, do t'i përzime i dorë sheqer. Ja. Ja rreth 2 lukë, zdo më shumë. Edhe i përzi, që ta morim pak sheqerin vel më dhe. Të i lejë për pjesën tjetër. Nuk je, është shua tjetër. Gja.
kur shtron në arë nuk e vlen. Se ka vetë një rara, kështu që nuk e ka të domosdoshme. Të marri qije vetëm të vojë që kam arra vetë. To janë dy pejtat e fundit që i kisha rujt që në fillim. Gjithmonë këto vend të freskta për arsye që të pritet mirë baklavaja, mos ketë penges, edhe piqet dhe shumë mirë me të lynin bashkë, pejta e njom, si puna byrekut, jep edhe pamjen e bukur. Ja, kaqë. Kjo ishte peta fundit, këtë të njomën do t'a lej për në fund dhe do mere me petat e tjera që po thuj se i kam të thata. Êshtë i vedhe pjesën e dytë të arëve, me që kisha me bolik, se kam bonu i herë me dy pjesë, po arra shumë e lirë të vitë, krasim me vitet e tjera, dhe ishin shumë të plota, as njës doli e prishme, pra ne doli edhe plot dhe baklava, se herë tjera kam ejt me grushtat prishme. Po këtë vit, jo, doli shumë e mirë, si arë. Vazhdoj dhe me pejtat e tjera të shi, ka ngell dhe 7 në fund. Bire bërë. Se ta shi kjo do t'lynë, pa mërësi se do t'i hedhin prapë. Dhe aty për momentin unë po shplodhem, hajde t'i bora, se po më dhem shpina me thonë drejten. Është punë e lodhshme, po s'po kam turpas nga ju, se dhe ju njerës si puna ime jeni. Është më ngarkume se ditët e zakonshme, kërë gatim. Mua më kam betur puna me letësë, edhe pak kanë betur. Së shda që letë? Jo, jo, në kuptimin që më kanë ngellur vetëm pak fetë për të vendosur. O, edhe një këtë freskëta. Ta shi më kanë betur edhe
peta e fundit për të edhur. Kjo është nga petet e thata. Nuk është nga dhaj që e vështirë sa që e mendoja. Zdo gjëmë sot. Ta është edhe me erët, vitin tjetër, baklavan tradicionale, du të shikoni nga duart e mija. Po se bërët mirë nuk do të e. Po se bërët mirë mbyllë e kanali, s'ka më gatime tradicionale. Mirë, ne kemi profile të ndryshme në fakt. Ti bën ato me më shumë mund, me më shumë punë tradicionalet, kurse unë mendoj edhe për anvisat e reja që nuk kanë kohë, apo edhe për tojnë, që ti bjen shkurt. Se... Pa bukë më sri. Po. Bravo. Kështu e do baklavaje, po zbonë e mua betë, me zi e eci në petët. A në na eci puna mbarë shishërë zotit. Po, po. Në ndimoj madhi zotë. Ja ta shti në këto momente, ne do hapim edhe furrën. Mos hidh më, mos hidh më, s'ka gjë se do vim petën tjetër. Ja dhe peta e fundit. Edhe na gjetë shnosh viti ri. Me të gjithë, ju bashkë. Na lumshin krahët të dyjave. Se na munohi. Edhe ngilim edhe pa hongër drejt. Do na ze ora 4. Se tham po të ham buk. Do na ze i buka edhe do na ngilim dhe baklavaja. Po ja e sosën. Prerjen tash i do t'ja lej i borës. Se ajo është e re. Tash i koj dhe në fund. Që të duket nga dora e borës. Edhe sytë nuk shofin të mam tash ti. Këto. I largoj. Nuk kam punë, i pjek aty, e tjenë të pjekme, se e hudhnoj bëreku. Do mundohemi që të apresim në formë ylli. Në fillim, bëjmë darjen e mesit. Do të rrotullojmë. Nuk do munduar që të gjej fiks mesit. Fikës i rëndojmë që të shkoj deri në fund. Ja dhe baklavan e prem, u mundova më sakt që ta bëjmë në formë ylli, shpresoj të ja kem dalë sa do pak. Shumë bukur e kem dalë, mundo e bëja do të, vetëm nuk ka baklavaj e di dhe ronde. Ta shi do t'jedhim të lynit. Pjesa, gjithmonë pjesa e sipërme, duhet jetë të lyni i pastër, nuk duhet ketë nga kjo. Pjesa e lalës, ne i tironë që ti themi dros. Ta vetë tu, se bëjmë noj pilaf, është shumë e mirë, për të bo noj pilaf. Unë i kam edhe dy lukë, nga këto lukët e mija, me voj, jo voj, voj lule, gjele. Jo voj ullini, se e nxin. A kjo e bën të shkrifët, edhe bën shumë të shishme pejton. Gjithmonë, përzije një pak, vetëm në pjesën e si për me, të baklavas. Ja dhe kjo është një sekret i kuzhinës, po ju a them, po jo shumë, mëse të proni, 2 lukë, 2-3 lukë gjele, është mëse e mjaftushme. Duhet të dominoj më shumë të lyni, se sa dojë. Ashtje kemi gati, për ta pjek në furë, me 200 gradë,
Dhe po që se merr faqen kuqoreme, atyre do t'a ullë pak më post me lejtë orguzhine. Punojnë dhe furat pjekje, po unë po e bëj për qefin tim, do e vazhdoj mrena në shpin time, në furën time dhe do t'i ri pak te koka, se ajo është e gjitha fura. Baklavane kemi në furë, në kohën që baklavaja piqet, meremi me shërbetin, që tjetë njona e ngrot, tjetra e ftohtë. Dhe unë kam përzgjedhë shërbetin do t'a lejtë të ftohet, ndërsa pjekja baklavaz vazhdon akoma në furë. Tu kam hedhë për 1,3 gram që kam përdorë mielun, do hedhë, kam hudhë 2 kg sheqer, dhe me gotat e ujit i bini 6 gota. Ndërsa ujë do t'i hedhim gjithmonë një më pak dhe do t'a lejmë të zi 10 minuta mbas vale. Ja, po të përzi edhe nusën, edhe unë dhe ajo, që të mësoj traditën të mëmë, pra ne e kam fut në vale. Dhe e këtë 5 gota. Po. Hedhim edhe gotën e fundit. Që ishte e pesta. Që ishin 5 gota të tila. Përzija e tash i shekerin që mos ngjisin në fund dhe, me ngjyrë tjetër të errët. Dersa të tretë e shekeri përzijet. Pasi kemi të razuar mirë, do të lëmë deri sa të marri val. Tashti shërbeti mori val, do të le, e kam ullë edhe në një flak mesatare, që të bëhet avash-avash. Dhe do të alim të trashe deri sa kur të ahut një piku në pjatë, ajo të rip top. Atire është me sak për të bënë, nuk do themi as 10 minuta as që rekore, po do të aprovoj me pjatë si që kemi provu në dikur. Këshu është dhe me sak të dhe më tradicionale. Unë marë një majluge me shërbet, jo shumë, thosa për të ra një pik në një enë të bardhë ose në një pjatë, ja, si është top. Nuk shpërndaj, por rri top. Ja. Kjo është masa më e saktë e shërbetit baklavas. Ja, si rri. Ja, si syubë. Tashti marrë dhe e fik vatrën. Sa do e kam pastru shkumën, goxha. Krap. Tashti për mu shërbeti është në regu. Nuk kam punë më me vatrën. Më falni, do hedhe limantozin se arrova. Njerëz jemi dhe gabojmë, këtu kam, unë përdor gjithmonë limontos, përdor limonin, është mënyra ime, më pëlqen ashtu, dhe një majluge do t'ja hedh me limontos, po limontosin do t'jeti kufizum, edhe hedh në enën që kisha kështu, edhe i hudhe dhe një lug me shërbet. Kjo masa të në hapet në të gjithë të nxeren, mos ngelet me i ven, që të në thartoj. Ja, maroj dhe kjo pun. Iku dhe shërbeti, u bo. E përzi dhe i herë mirë, që t'i shkoj limantozi ku do. Do e lejt ashtë në balkon të mëftofet mirë, që t'kis baklavan nga fura dhe t'a hedhë një të nxitë edhe një të ftohtë. Baklavan e nxorën nga fura, është pjekë si që duhet. Ju thash që unë e kam lënë me 200 grad, 10 minutin e funit, e ula pak poshtë dhe e poqa vetëm nga poshtë për me rakun tim, po ajo duket është bërë dhe baklavaja se kretin e ka të pjekja, po u doli e përkryme në pjekje, vazhdo pjesa e shërbetit dhe atyre është, s'ke që thu, të lepa fjalë. Na bëf mirë. Nga syri të merë më qafë. Ta shi do të aprovojmë në gojë. Po. Të është baklavaja e parë që gatuar në nusën. E kemi bo për kukën e baklavas të dyja, kjo e prejvi shumë bukur. I kemi ndejt në kokë, sa onë, sa kjo. Të dyja e përfundum. Ishala na gjithë shnoshe mirë dhe vitin tjetër. Po vitin tjetër me kismet, doja lej kësaj, unë zdo bëgjë. Ta shti filloj me që uftoh baklavaja, edhe kjo është enxet, do t'i filloj ti përvloj. Ja.
O zot na një më themo. Dalim faqe bardh, se nuk i dihet. Ja dhe baklavaja për këtë vit, nga durët e mia, maroj, ka që ishte, do t'ja lej nuses, me që e mësum të dyja tashti, bëm bashkarisht, unë dhe Bora, unë për vetën time kam e i dorë, nuk kam o takat, me iku dhe mosha, me gjitha të më bëjt qefi që a lash një brezi pasardës, se unë më ato punoj dhe më pëlqen, kur del diçka e vjetër midis të rres, sidomos gatimi është pjesa kryesore e njeriut. Ju uroj jetë të gjatë, paqe mbarësi gjithë vitin, ju edhe unë bashkë dhe gjithë të mirat e botës, sidomos shnetin e paqe ashtu si që duhet. Me kome me dorë, them unë, për moshat që jam unë. Na bëft mirë dhe ne. Qovë viti marë, për shëndezë e nona Evelinën, që ka arë nga jashtë, e dua shumë, edhe jam shumë i njose, më ka si edhe këtë pjatën për kujtim, pra ndaj po e për shëndezë, i uroj dhe asaj vitë të mbarë, pa tjetën e gjatë.